Mi mbrëma, ndërruat e shikus, mirë se vini në emisionin e 5 të kuizit më të popularizuar në Glob, kush do të bëhet milioner? Shkrimtari i njohur Gjerman Gëte ka thënë, dia është e mangët, po qëse nuk e vëmë në veprim. Ne nga java kaluar, kemi mbetur me kandidatin tonë Salicani, që vinte nga Elbasani. Saliu ka mbetur në pyetjen e 7 për javës e shkuar të thotë dhe ne kemi mbetur në një skenë dhe në një ambient mjaft të tensionuar. Ndërsa Saliu ka pushuar mjaft besoj një javë dhe ka pasur reagime të ndryshme, mirë që keni ardhur bashkë me shoqërusën e njëjtë. Përshëndetje, tashmë njihemi zotri Artan Topi, apo jo? Jeni në top forma, apo jo? Top dhe gjyllet. Edhe se dukeni si top. Fiks. Mirë shumë. Ju falënderit që shoqëroni kandidatin tonë, sigurisht ose ju ka marrë për ta përsjellur për çështje fati, nëse ky beson në fat, sepse mund ju t'i keni sjellur fatin në emisionin e kaluar, ose ju ka shumë shok për zemër. Të dyja, a? Çështje fati. Çështje fati, po. Ju sjellni fat. Po. Atëherë do të marrë unë me vete kur shkoj dikund. I gatshëm jam. Në rregull. Sali, cila ishin reagimet? Si reaguan shokët, miqët? Ka përgëzime, kritika për pyetjet që nuk i di, pse se bëhet. Zakonisht. E po mirë, ju keni arritur deri në pyetjen e 7 nga emisioni i kaluar, kurse keni shfrytzuar vetëm një ndihmë, pyet publikun. Jeni në gjendje të mirë, keni një shumë të garantuar prej 350 eurove deri tani. Do thotë nëse tërhiqeni. Dhe sigurisht keni ndonjë parashikim dhe familja juaj ka ndonjë prognozim se deri ku do të arrisni? Fatkeqësisht nuk kemi profet në shtëpi që ta dini edhe ku do arrim, po do përpiqemi. Do përpiqemi. Mirë. Sa më lart. Po përpiqemi me pyetjen e 7, pra. Në cilin prej këtyre grupeve kategorizohet balena? Gjitarve, gojë rumbullakëve, rrëshqitësve apo amfibëve? Përgjigjja definitive është në na. Do të thënë kaç dini ju? Edhe besoj mjafton. Po ju dini mjaft, Sali, mjaft dini, sepse balena klasifikohet në grupin e gjitarve. Dhe keni dhënë përgjigje të saktë. Po, balena klasifikohet në grupin e gjitarve, që janë pjesë e grupit më të madh të njohur si kurrizor. Pyetja radhës. Çfarë i mungojnë Cirque du Soleil? Klaunët, jonglerët, akrobatët, kafshët? Nuk e di, këtu është punë fati. Do të zgjidhja 50 me 50. Do të zgjidhni 50 me 50. Mirë, presim kompjuterin që na anulloj dy opcionet. Kam mbetur nën A klonët dhe D kafshët. Cirque du Soleil është cirku më i njohur në botë. Provojmë përgjigjen përfundimtare me na. Provojmë fatin. Sigurisht që e keni parë këtë cirk në televizion dhe duhet që kujtohet, ju keni dhënë përgjigjen përfundimtare, por pasi është pyetja për cirk, po shkojmë një blok marketingu ose publicitet. Publicitet. Kthyem pas publicitetit në skenë me mua në karrierën Z. Nga java e kaluar është Salicani, i cili ka arritur deri në pyetjen e 8. Dhe në pyetjen e 8, çfarë i mungojnë Cirque du Soleil në mes katër opcioneve? Duke shfrytzuar ndihmën 50-50 dhe opcioneve të anuluara, kemi mbetur në opcionet A klonët dhe D kafshët. Salicani ka dhënë përgjigjen përfundimtare në A. Selia këtij cirku gjendet në Montreal në Kanada,
prej vitit themelimit në vitin 1984, Gjermatani mendohet të ketë performuar para 90 milion shikuesve. Dhe këtij cirku nuk i mungojnë klonët, për kafshët. Falënderit që ishit me ne, Sali. Ju uroj fat, këra të tjera, ju përshëndes, natën mirë. Ishim me kandidatin e javës e kaluar dhe tani po fillojmë në fakt një renditje të re të emisionit. Pra, më thonë ju të shikues se kush mund t'ju vijë në veprim dijen më mirë se sa kuizi, kush do të bëhet milioner. Të shumë janë ata që ndrojnë të jenë fitues në këtë garë, por nevojitet fare pak fat. Dhe të diturit këtë ëndër shumë letë mund t'a bëjnë realitet. Premia prej 50.000 euro, akoma mbetet një ëndër, por jo e paralizuar. Tani, më lejoni t'i prezentoj 8 VIC, ose Very Important Candidates. E ata janë Baldon Beqiri Prishtin, Halil Krasniqi Tiran, Afërdita Qaqo Pogradec, Ramadan Gelaku Tropoj, Titor Haliti Prishtin, Naim Mujaj Prishtin, Apostol Luca Tiran dhe Vasinela Nice Tiran. Bravo, publiku, bravo. Jeni të mrekullueshëm, por me këtë duatrëgitje besoj se i keni dhënë mjaft për kraje këtyre Very Important Candidates, ndërsa shkoj me pyetjen e parë. Rënditni këto fjalë sipas alfabetit. Zemër, Zan, Zbokthi dhe Zahire. Dhe rënditja sakt është Zahire, Zan, Zbokthi dhe Zemra. Fitues është Naim Mujaj. Prishtinë. Bravo. Naim Mujaj nga Prishtina, 48 vjeçar, ka përfunduar ekonomikun, është zyrtar financiar dhe kontabilist, i licencuar. Merret me futboll, ping-pong, volejboll dhe ka përcjellur të gjitha premierat në Teatrin Kombëtar në Prishtinë. Hobi ka enigmatikën, leximin, sportin dhe ka udhëtuar në për disa qytete evropiane. Shumë mirë, Naim. Më vjen mirë. Faleminderit. Ju jeni në shoqërimin e? Unë jam me gruan time. Me shefin? Krye shefin. Me krye shefin. Si ka emrin? Selvete Mujaj. Selvete Mujaj. Mësuse. E keni grua, po? Po, grua. A grua keni? Vjen mirë. Dhe, ja, për që di, asë njerë dhe ritani, asë kush nuk ka marrë mamin me vete. Të gjithë se marrin burin ose gruan e shokët. Unë ka menduar më herët nëse dhe shkoj në një kuiz, dhe ta marrë mamin me veti sepse kam përkraje, dhe më thani. Unë shpresoj që javën tjetër, dhe marrë sepse emisionit dhe të gjasë më gjatë. Po, jo, arsyem se unë e kam menduar është se, po ta marrë mamin, ajo, dhe do të më kërkan të ndë një shumë që do të afitoja dhe do të shpenzoja ku dhe që ndua. Kërkoj falje kështu për dukjen tuaj fizike, po do të lusë regjin pak të ndërprej dritat, sepse ka dritë mjaftushme. Unë dhe te bëjmë dritë mjaftushme. Sigurisht nga kanë lakmi të tjera që i kemi jashtë studios. Okej. Naim, ju e një ekonomist në profesion, apo? Po. A ju ekonomistat si ju merë një erë parave dhe për shudi këtu nga vinë të gjithë që kanë administrim biznesi, ekonomist, financier, kështu kalojnë në për emisionit tona. Po, mirë, ju merë një erë parave dhe e dini ku janë parat.
Megjithatë, këtu është çështje dijes, domethënë, dhe nuk është ndonjë version tjetër i për të fituar para. Sigurisht. Na im gjithsej, kemi 15 pyetje, këto janë rregullat. Në pyetjen e 5 kemi pragun prej 250 euro, në pyetjen e 10 1750 euro të garantuara. Dhe në pyetjen e 15, kur të përgjigjeni ju do të fitoni 50.000 euro, ju mund të shfrytëzoni tre ndihma. Telefono mikun, pyet publikun dhe 50-50. Pyetjen e parë... A kishë bo me këtë pyetjet nga... Ju dëshirën të këtë një pyetjen nga 15-a... Po mirë, bën edhe ashtu, për do të shkojmë se të nëherë duke humbër shumë mbi 50.000. Bile edhe nëse sfitoj shumë... Po sigurisht, ju do të mbeteni dikun si pas parashikimeve tona në 250 euro, kështu që do të ahumni edhe pragun e parë. Me gjithatë, po shkojmë kështu, si janë regullat tona. Po. Po, pak okay. Shako. Pak shako, po ju kuptoj, kjo është dëshira juaj. Pyetja e parë është. Sikur unë të them se askush nuk do të mund të fitoj çmimin prej 50.000 euro, ju sigurisht se do të përgjigjeshit kur mos thuaj. Gjithmonë, fitova, burr ose kur? Përgjigja ime definitive është D. D. Fole burr. E thash, kur? Kur më stuaj kur? Kur, sakt. Pyetja radhës. Si pas një proverbi, bukuria është kalimtare, e rastësishme, e shëndetshme, apo absurde? Është kalimtare. Dhe përgjigja juaj fundit? Alternativa A, kalimtare. Kalojmë me pyetje tjera, sakt! E thashë ndrojmë renditin. Po, pyetja tretë. Thirrja që i bëhet popullit në kohë lufte për të rëmbyer armët kundër armikut quhet. Apel, inaugurim, telefonat, apo kushtrim? Unë në mendoj që përgjegja definitive është alternativa dhe kushtrimi. Në fakt, ne këtë kemi pas edhe një propozim për himnin e Kosovës, kur ka ra kushtrimi kur në Kosovë. Kur ka ra kushtrimi në Kosovë. Janë bashku. Tri pyetje janë bashku dhe kanë vazhduar në të katërtën. Sakt. Klokoti njihet si qendër e tenisit, qendër kinematografike, qendër mjekësore e rehabilituese apo aeroport. Alternativa C, qendër mjekësore e rehabilituese. Është definitivë. Përgjigja juaj e fundit. Besoj se nëse ju do të arrini një shumë të mjaftueshme, do ta merrni edhe shefin dhe do të shkoni në këtë qendër mjekësore rehabilituese. E thash kryeshefin. E cila kryeshefin, po e cila gjendet në juglindjet e Kosovës, njihet do të thotë për ujin termomineral dhe si qendër mjekësore rehabilituese ndër më të njohurat në Evropë. Dhe ju keni dhënë përgjigje shumë rehabilituese të saktë. Jul Cezari i raportoi Senatit me këto tri fjalë. Vjeni vit divici, që do të thotë. Ika u ktheva ju gjeta, erdha pash fitova, fjeta ndërrova u gëdhiva, apo perandoria është e jona? Përgjigja ime përfundimtare është B. Jo A-ja, jo C, as D, për B. Sakt! Kjo përgjigje lidhet mjaft me situatën cilën ju do të kaloni këtu. Keni ardhur, keni parë dhe keni fituar. Po. Oh.
Janë 250 euro? Në fakt, në qovë se këtu përfundoj, këto janë të mijat. Ato janë tuajat? Në qovë se bëjt disë më shumë, janë të fëmijive, dhe kaq për mija është e kryeshefit. Shumë mirë, shumë mirë. Kryeshef, si jeni juve, mirë. Ju lutem vetëm në ebni më shumë disponim, sepse na imi mund të ndodhë që nga emocionit edhe të karikës në dzetë, edhe nga presioni, apo së ta quaj, rigorizitet juaj, mund të devijoj në koncentrimin e ti, kështu që të falenderit shumë për krajën, në busqesh një pak. Falenderit shumë. Lutem. Na imi, shkojmë me pyetjen e gjashtë. Çfar di përmendsh një hafëz? Biblën, Kur'anin, Torën, apo manifestin komunist? Manifestin komunist përjashton edhe Biblën edhe Kur'anin. Kur'anin nuk e përjashton Biblën, kujtoj Torën nuk kam shumë siguri që të bëj analizën e saj, ma mirë po po e lë këta, ndërka që hafëzi di përmend që Kur'anin. E din ju? Jo, nuk e di përmend, her pasere kam lezu diçka nga jo, por jo përmend që jo, fatkesisht. Kështu që përgjigja ime përfundimtare është alternativa për Kur'anin. Në fakt është libri shejti botës islame. Kur'ani, shpallja fundit nga Zoti, ka 114 kapitina, me gjithsej 6600 vargje. Miliona musliman nga gjithë bota e memorizojnë këtë libër, dhe ju, për mashallah, keni dhënë përgjigje të saktë. Qeni një dishka në hëndë. Cila konsiderohet vepra më e hershme letrare që dihet deri më sot? Iliada, Veda Indiane, Odiseja apo Epi i Gilgameshit? Unë kam arrit që edhe Iliadën dhe Odisejën të lexoj, po edhe të rilexoj të parë edhe në ekranin televizionit. Janë të vjetra, absolutisht. Për Vedën Indiane nuk më ka rastis që të gjej dikun në spaku unë. Epin e Gilgameshit po. Të gjitha janë të vjetra, por më duhet t'ju rikujtoj se të reja i kemi ndihmat. Po, sigurisht. Sigurisht nuk i kam harruen. Homeri ka qenë i verbër, i ka shkru në verbëri këto dy veprat mrekullueshme. Unë kisha lutë regjin që opcionin 50-50 për fillim të shikojmi mos rasisht për më zjerë nga kjo situatë. Mirë. Kandidati Naj Muaj kërkan anulimin e dy nga opcioneve. Përgjigja ime përfundimtare me rezervat bukur të plota, por është në alternativa D. Gilgameshi ka qenë bret i urit. Epi Gilgamesh është vepër e letërsisë Mesopotamis, që është shkruar rreth 4000 vjet më parë në gjuhën sumere. Pjesa më e madhe që është truajtur deri sot, dhe që ka mbjetuar, është e shkruar në plak argjilli. Nëse ju nesër do të shkruani diçka për këtë emocion që një duke përjetuar, do të quani
epi i Naim Mujajt, sepse keni dhënë përgjigje të saktë. Shkojmë në pyetjen e 8. Po, shkojmë. Çka përcakton numri i Avogadros? Masën e yjeve, numrin e eritrociteve, numrin e molekulave, apo masën e muskujve? Sinqerisht, tu tash këtë është një diçka që ky ka kalu në për kokën time ky emri Avogadro, por nuk e kam as idenë më të vogël se cila është kjo. Kështu që unë do të isha përcaktu për t'ja bërë një telefonat djali tim, Lumit. Lumit? Po. Studion Lumit diçka? Lumi këtë tetor ka nisë studimet në shkencët matematikë letërore në Universitetin e Prishtinës. Alo, apo më dëgjoni? Tash më duket se më mirë është. Më mirë është, edhe unë po i dëgjoj mirë. Unë jam Femi Ferati nga Quizi kur të të bëhet milioner. Me mua në skener është baba juaj dhe kërkon dimën tuaj. Ju keni gjithsej 30 sekonda dhe une po ua kaloj babin tuaj në linjë. Urdhronaj. Shpresoj. Përshëndetje. Çka përcakton numri i Avogadros? Masën e yjeve, numrin e eritrociteve, numrin e molekulave, apo masën e muskujve? Avogadros. Numrin e yjeve, numrin e eritrociteve, molekulave, apo muskujve. Më shpejt. Me gjitha të, unë mendoj se ju kanë ndihmuar. Kështu që po e lëm që djalë juaj ju kanë ndihmuar. Po. Po, gjithsesi, nuk, sepse po të kisha qenë unë plotësisht i bindur, nuk do të kisha shfrytzu këtë. Me gjithse, po të mos të kishit qenë ju, s'kishte qenë as djali. Duhet të që relaksoj pak. Po, gjithsesi. Kështu që alternativa C. Përgjigja juaj e fundit është nën? Nën C. Nën C. Numrin e molekulave. Numri i Avogadros tregon numrin e molekulave në një mol, ka marrë emrin nga shkencëtari italian Amedeo Avogadro, i cili qysh në vitin 1811, konkludoi se vëllimi i gazit në presion dhe temperaturë të saktuar është në proporcion me numrin e atomeve ose molekulave pavarësisht natyrës së gazit. Dhe do të thotë se djali juaj ju ka ndihmuar dhe keni dhënë përgjigje të mrekullueshme. Ju falënderit publiku. Cila ishte kjo që duhet t'ja kthej tash atij kontributin e tij? Ishte kjo për 650 apo jo? Që duhet t'ja ktheni? Po, duhet t'ja kthej sepse i kërkoj. Po llogaritini shumën të cilën ai ju ka siguruar me përgjigjen e tij dhe do ta ndani. Pyetja e radhës. Marrëveshja e Schengenit e ka marrë emrin nga një fshat në Gjermani, Holand, Austri apo Luksemburg? Ke qenë, ke vizituar ndonjë nga këto shtete? Po, Gjermaninë, po. Në për Holland kemi kalu për të shku në Belgjik. Jeni ndalë në Amsterdam? Nuk jemi ndalë në Amsterdam. Jeni ndalë, por nuk guxoni ta pranoni tani para gruas. Por ishte një diçka e papërshtatshme sepse kaloi nga shteti në shtet pa asnjë procedurë të dëgonës e tjera tjera. Ne Ballkanasit i lakmojmë kësaj procedurë. Lakmojmë dhe sigurisht lirije të lëvizjes. Synimi jone duhet të jetë pikrisht kjo. Edhe unë jam që mos them
100% i bindur, po alternativa B është dikon ajo që tham pak më përpara me 99%. Është unë nuk e kam ditë që është fshat, kam menduar që është spaku një qytet në Holandë. Ju do të thotë pas keni qenë aty? Po, po, kjo është pozicion. Në Holandë apo në Schengen, në fshatin e Schengen? Jo, në Schengen, jo, në Holandë. Kemi kaluar në Holandë për shku në Belgjikë. Por megjithatë, me gjithë më dyqet tuaja, unë ju propozoj të kaloni edhe ndihmën tjetër, sepse është e pashfrytzuar. Marrim edhe ndihmën, pra, marrim edhe ndihmën e publikut, shohim. Mirë. Publik i nderuar, kandidati Naim Muaj kërkon ndihmën tuaj në pyetjen në marrëveshja Schengenit e ka marrë emrin nga një fshat në A. Gjermani, B. Holand, C. Austri apo D. Luksemburg. Ju do t'i ndihmoni dhe shtypni tani. Kemi përqindjet nën A, Gjermani 23%, Holland 15%, Austri 8% dhe Luksemburg 54%. Ju keni dy zgjidhje, të tërhiqeni ose t'i besoni publikut. Lejoni që edhe njëherë të falenderoj publikun, edhe falëndimet të tyre, edhe një intervenimi shumë të vogël këtu. Përgjigja ime definitive është alternativa dhe Luksemburgu. Luksemburgu që ndryshe vendasit e quajnë edhe Letzteburg. Fshati u bëj njohur me 14 qëshor të vitit 1985, ku nënshua marveshje me këtë emër. Kjo marveshje kishtë të bëj me levizin e lirë të njerëzve brenda Evropës. E fundit që ka nënshkruar këtë marveshje është Zvicra në djetor të vitit 2008, pra në vitin kaluar. Ju keni dhënë përgjigje të sakt më në fund. Kalojmë në pyetjen e 10. Si pas historianit Romak, Dion Kas, cilit fis i lir i takon të mbreti Agron? Ardianëve, Dalmatëve, Taulantëve, apo Dasaratëve? Kur po i shikoj këto vlerat lartë, edhe këto pak flokë që kam kokë, po rëqetën. Rëqetën. E di si është kur nuk keni flokë dhe ju rëqetën flokët. Shumë interesant, më shkojnë sytë ka vlerat, më shkojnë sytë ka. Jo, pa i keni thënë në fillim si ju jeni ekonomist dhe pikërisht ju jeni mësuar të shihni numra. Po, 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 absolutisht. Nëse është burnore, e shka së është burnore, unë në këtë rast do t'isha tërheqë nga loja me dëshirë që të tjerët që do t'ullën këtë karrikë, i pari bilet që do t'ullet këtu pas meje të arri premin për 50.000 euro. Shumë mirë e thënë deri tani, asnjë kandidat nuk ka uruar kandidatin e arshëm. Do të thotë, vendimi juaj është për të tërhiqur. Po. Naim Muaj ka vendosur të tërhiqet dhe të marrë shumën prej 850 euro.
zotrina i muaj ju keni fituar 850 euro. Ndërsa tani jeni më i relaksuar dhe mund të përdorni ai sa për ta bërë atë që duhet bër është alternativa C. C. Mbreti Ilir Agroni vdiq rreth vitit 231 para rëson sipas Dion Kasit. Nga burimi shekullit të dytë të rëson dhe ju keni dhënë përgjigje të cilën do ta kuptojmë pas një bloku publicitar. Pas këti blogu publicitar u kthyen në studio me mua Naim Mujaj në pyetjen e nënt si pas historianit Romak Dion Kas cilit fisiliri të konti mbreti agron Ardianve, Dalmatve, Taulandve apo Dasaratve. Pas shumë hamendjeve, Naimi ishte përgjigjur kështu. Nënt C. Po më vjen keq shumë, Naim, për ju keni dhënë përgjigje të gabuar. Më vje keq që nuk shkuam tutje me loj, sepse përgjigja sakt ishte nën A. Ju falënderit publiku, ju falënderit zotë Naim. Turoj suksese herave tjera. Una. Përcollom edhe kandidatin e dytë të këtij emisioni, ndërsa në fillim i kam quajtur si kandidat shumë të rëndësishëm, që janë sigurisht duke me pritur dhe me padurim duan të kalojnë në karrigën e nxehtë, shkoj më njëherë me pyetjen e parë, do thot me sfidën e radhë, për gishtin ekspres. Dhe pyetja është, rënditni si duhet fjalët e proverbit. I nxehtë, rrjet, hekuri, sa është. Dhe proverbi thot, hekuri rrihet sa është i nxehtë, ndërsa fitues me gishtin me të nxehtë. Basi, basi Lela Mitte, bravo basi Lela Mitte, Tiranë. Bravo, bravo, urime, urime. Kishtë gishtin e nxehtë, e? Gishtin e nxehtë. Shkojmë tutje me kandidatin e tretë të këtij emisioni në karrigën termale. Me mua është Vasinela Mice nga Tirana. Ka përfunduar fakultetin e gjuhëve të huaja Dega në anglisht, i pëlqen letërsia franceze shekullit 19. Ndërsa interesime tjera ka për historinë, kinematografinë, shkencat kompjuterike, vjen studimet pas universitare për ekonomi, si dhe është e pasionuar pas fjalkryqeve. Ska më. Përshëndetje, Vasinela, të quajnë Vasi apo Nela? Nela, shkurt. Nela, shkurt. Jeni e shëqruar me? Jam shëqruar me një shëqen time që quet Erida. Erida. Përshëndetje, Erida. Ju uroj mirë se ardhi juve, ndërsa shoqes tua ju uroj fat. Ju faleminderit. Dhe jeni me profesion? Me profesion jam koordinatore në një projekt të Bashkimit Evropian në Tiranë. Koordinatore? Po. Ndërsa në profesion, tas jeni në studimit pasuniversitare në ekonomi, apo jo? Po, administrim biznesi. Dhe çfarë ndodh me kuizin milioner? Të gjithë janë ekonomistë që vinë këtu. E diçka më duket si ju keni bërë një pakt të cilin i keni bllokuar profesionet tjera dhe i keni hapur mundësinë vetëm këtyre profesioneve të jenë prezent këtu. Ekonomist dhe vetëm ekonomist. Do të thotë rregullat janë këto, ju gjithsej keni 15 pyetje, në pyetjen e 5 250 euro të garantuara,
Në pytin e 10 janë garantuara 1750 euro. Në pytin e 15 ju fitoni premijin prej 50.000 euro, apo 6.250.000 lek. Ju mund të shfrytëzoni të rendimat, telefono mikun, pyet publikun dhe 50-50. Ndima e katërt është, kush është? Zoti? Fati. Fati. Ta shohim pyetjen e parë. Një fjale urtë thot, me një lule s'vjen Bleta, Akshami, Behari apo Bora? Përgjigja ime përfundimtare është C, Behari. Të lumt. Sakt. Në vargjet e lira mungon rima, fjalët, bashktingëlloret apo zanoret? Në vargjet e lira, në fakt, mi gjeni në base mund të na thotë shumë për këtë, por mund të them një gjë që fjalët në vargje nuk mungojnë, a zanoret, a bashktingëlloret, por mungon rima. Përgjigja ime përfundimtare është A, rima. Ju lumt, mirë, po... Jeni mirë duke i rimuar përgjigjet. Shkoj me pyetjen e tretë. Si quhet dhoma ku punon një piktor? Galeri, kuzhinë, atelier apo cirk? Përgjigja ime përfundimtare është 9C, atelier. Sakt. Pyetja 4. Harta ku hidhen të dhënat e vrojtimeve për motin quhet hartë, sistolike, siderike, sinoptike apo simbolike? Them se përgjigja përfundimtare dhe kjo është për mua është e sigurt është harta sinoptike. Sipas parashikimeve të mia të motit, ju jeni duke dhënë përgjigje të sakta. Pyetja e pestë për pragun e parë të garantuar prej 250 euro është: si u quajt Kongresi për unifikimin e alfabetit të gjuhës shqipe? Kongresi i Manastirit, Kongresi i Lushnjës, Kongresi i Berlinit apo Kongresi i drejtshkrimit të gjuhës shqipe? Në fakt, përjashtoj që në fillim Kongresin e Lushnjës, prej të cilit Tirana u bë kryeqytet i Shqipërisë. Kongresi Berlinit nuk është se ka punuar shumë pro shqiptarve. Do thojë në fillim fare që është Kongresi drejtshkrimit gjuhës shqipe, por kjo nuk besoj se është e vërtet, sepse kemi pasur një eveniment mjaft të rëndësishëm në Tiranë para një viti, ku u festuan 100 vjetori i Kongresit. Tu jam disi e pasigurt në fakt. Kongresi Manastirit, me sa di unë, unifikoi gjuhën shqipe dhe alfabetin duke përcaktuar edhe gërmat që do të përdoreshin, por unifikimi i alfabetit, ndryshkimi i gjuhës shqipe në fakt është vepër e viteve 70, kështu që përgjigja ime përfundimtare është Kongresi i Manastirit. A. Kongresi i unifikimit. Manastirit. Nela. Fatkeqësisht Kongresi i Berlinit kishte vendime mjaft të dëmshme për shqiptarët. Kongresi i Lushnjës i dha epitetin kryeqytet Tiranës, apo jo? Dhe ndërsa Kongresi i Unifikimit të Gjuhës Shqipe i zhvilloi punimet në vitin 1908, prej datës 14 deri me 22 nëntor, dhe quhej Kongresi i Manastirit. Ju keni fituar 250 euro, lutem. Do të vazhdojmë? Vazhdojmë. Okej, Nela. Shkojmë me pyetjen e 6.
akti, iniciuar nga Bashkësia Evropiane për nxitjen e zhvillimit të paqes dhe demokracisë në Evropën Juglindore, quhet i stabilitetit, i integrimit, i shpresës apo i fuqisë? Në fakt, për tërë Evropën Juglindore janë që të gjitha bashkë. Si për integrimin e Europian, si për një shpresë, pra të ajo që ka sjell, apo dhe për një fuqi. Kujt dihet në çfarë aspekti. Megjithatë, përgjigja ime përfundimtare është pakti i stabilitetit. Kjo ishte një iniciativë e Bashkisë Evropiane, që miratua në qershor të vitit 1999 në Köln të Gjermanisë, në cilën morën pjesë mbi 40 vende dhe organizata dhe cilat morën përsi për të forconin Evropën juglindore. Deri tani, ju i keni të siguruara 250 euro dhe në pyetjen e 6, mirë që keni siguri në vetë vete, kjo do të thotë stabilitet. Dhe keni dhenë përgjigjet të sakt. Shkojmë me stabilitetin tutje. Pyetja 7. Nëse një grua cilësohet si Matahari, kemi të bëjmë me një spione, top model, showgirl apo atlete? Di që Matahari në fakt lidhet me, nuk jam e sigurt, me luftën e parë apo me luftën e dytë botërore. Në të gjitha informacionet që kam lexuar për të, megjithëse nuk mund të them që di shumë, është cilësuar si spione. Përgjigja ime përfundimtare është A, spiune. Më duhet ju them se Hari Matahari u ekzekutua në vitin 1917 nga Austria Gjermane, pasi që u ngarku për vdekjen e 50.000 ushtarëve Gjerman dhe ju keni dhënë përgjigje të sakt, të sakt. Pyetja radhës. Cili planet e mban emrin e perëndisë romake të bujqësisë dhe të korrave? Jupiteri, Neptuni, Saturni apo Urani? Di që në mitologjinë greke Zeusi ishte baba i zotave, i perëndive, kryezoti, ndërsa si vllami për aspektin romak është Jupiteri. Dhe meqense është planeti më i madh në sistemin diellor, besoj se ka kuptim. Kështu që Jupiterin e përjashtoj. Uranin... Çfarë thua për 50-50? Për ti eliminuar dyshimet. Në fakt, unë do kisha qef të pyesja publikun, por tani kam dhënë shumë informacion. Më shumë nga ç'duhet. Në që sot merre një mendim të paanshëm. Me gjitha të, unë po e marrë këshillën tuaj, po e bëj alternativën 50-50. Vasinela Mice, kandidatja, kërkon ndihmën 50-50. Ju lutem, kompjuteri anullo dy nga opcionet. Tani besoj ke shumë më të lehtë. Shumë herë më lehtë. Tani fillojnë disa luhatje apo dyshime të tjera në fakt. Nuk e besoj. Mos është Neptuni, mos është Saturni. Megjithatë, duke bërë
logikën, duke ndjekur logikën që thash më parë, përgjigja ime përfundimtare është C, Saturni. Emri nënës saj ishte Helena, ndërsa i babait Ceres. Shumica planeteve kanë marrë emrat nga mitologjia greke si Jupiter, Neptun e tjera tjera. Ndërsa planeti që kishte marrë emrin perëndisë romake dhe të bujqësisë dhe të korave quhej jo Vasinela, po Saturni. Sakt. Shumë e lehtë nga shtëpia. Shumë e lehtë. Nga shtëpia, shumë e lehtë. Me analizat tuaja dhe dyshimet, na dërguat atje këtë trupat qiellor. Dhe si duket, do të thotë ju keni bërë gara edhe nga shtëpia. Ne kam përcjell gjithmonë kuizin. Mirë, pyetja e radhës. Mënyra për të shkruar me shpejtësi ligjërimin e dikujt duke përdorur shkurtime të thjeshtuara për fjalët dhe shenjat e posaçme quhet stenografi, poligrafi, mamografi apo kaligrafi. Poligrafia është një fjalë greke që ne e kemi në fakt në shqip, që quhet shtypshkrim. Mos gaboj, jo, është tipografia, nga trova unda. Poligrafi duhet jetë makina e vërtetës. Gjithsesi, mos t'i hyjmë gjuve të huaja, kaligrafia është mënyra të shkruar, bukur shkrimi, mamografia është diçka që është një ekzaminim mjekësor me sa jam unë në DNI, për gjinin femërore. Është ekzaminim mjekësor, do të thotë pa anulloni, opcionin C. Po, poligrafin, si që thash, e ngatrojnë ndoshta me diçka tjetër, por jam e sigurt që është stenografia, dhe përgjigja ime përfundimtare është A, stenografi. Të gjithë kandidatëve ju them që të mos nguten, sepse unë i dua kandidatët që flasin, analizojnë dhe nuk e thojnë fjalën që dhe mua më emocionan. Përgjigja ime përfundimtare është. Kjo edhe mua më dërgon në një situatë mjaft dramatike. Mënyra për të shkruar me shpejtësi ligjërimin e dikujt, duke përdorur shkurtime të thjeshtuara për fjalët dhe shenjat e posaçme quhet jo poligrafi, jo mamografi, por stenografi. Si mund t'ju ndihmoj? Të vazhdoj me pyetjen. Më keni ndihmuar goxha, besoj. Të vazhdoj me pyetjen e 10. Dhe pyetja 10 është. Cili general i Hitlerit ishte i njohur me nofkën dhel pra e shkretëtirës? Hermann Göring, Wilhelm Keitel, Ernst Busch apo Erwin Rommel? Duhet të them që historinë midis luftërave dhe përfshirë luftën e parë dhe luftën e dytë botërore e njoh, po jo në këtë lloj detajesh. Megjithatë, dy emra që kanë ardhur në vëmendjen time janë Hermann Göring dhe Erwin Rommel. Jemi tek lufta e dytë botërore. Po. Dhe thot ju parafërsisht kishit një uri, atë që deklaruat se keni një uri edhe për luftrat, edhe për periudën midis dy luftrave botërore. Dhe cili ishte opcioni që do të anulloni tani? Unë do të eliminoja B-n edhe C-n në fakt, në që sot të ecja me logikën 50 me 50,
do të thotë jemi në mes të Herman Göring dhe Ervin Rommel. Jemi duke folur për generalin Hitlerit i cili i pat trajtuar shumë mirë robrit e luftës. Atëherë Herman Göring sikur nuk tingëllon ky personazh. Do t'ja besoje publikut këtë pyetje? Apo do një miku që është në profesion historian? Tani jam në një situatë kur asun nuk mund t'ua... Ju kuptoj. Preferoj ndihmat, sepse ju kishit një plan për ndihmat dhe tani ju mund të zgjedhni. Vetëm mund t'ua rikujtoj se keni dy ndihma. Pa. Ndërsa për cilën do të përcaktoni, do të vendosni vetë. E provojmë publikun. Publikun. Po. Publik i nderuar, kandidatja Vasinela Mice kërkon ndihmën tuaj. Gjendemi në pyetjen e 10. Kërkoj nga ju të ndihmoni Vasinelës në pyetjen: cili general i Hitlerit ishte i njohur me nofkën dhel për shkëtetirës? Nën A, Hermann Göring, nën B, Wilhelm Keitel, nën C, Ernst Busch, apo nën D, Erwin Rommel? Kemi një statistik me 27%, Hermann Göring, Wilhelm Keitel 7%, Ernst Busch 0% dhe Erwin Rommel në 66%. Shikoj një shumicë 2/3 në fakt. Po. Atëherë un po ndjek këshillën e publikut, duke shpresuar që të jenë më të informuar se sa unë në këtë temë. Dhe përgjigja ime përfundimtare është Erwin Rommel. Para se ta vërtetojmë përgjigjen tuaj, shkojmë e publicitet. Jemi me një kandidate shumë atraktive, Vasinela Mice nga Tirana. U kthyem pas publicitetit dhe në pyetjen e 10, cili general i Hitlerit ishte njohur me nofkën dhel për shkëtetirës? Në mes opcioneve Hermann Göring, Wilhelm Keitel, Ernst Busch dhe Erwin Rommel, e nderuara Nela ka zgjedhur opcionin 9D. Dhel pra shkëtetirës kishte marrë këtë noft në saje të aftësisë së tij në frontin e Afrikës Veriore, ku bashkë me fashistët italian luftoi kundër aleatëve, dhe ky ishte Erwin Rommel. Urime! Urime, Nela! Ju falënderit publiku për ndihmën që keni dhënë Nelës, ma jep një atë çek tani. Ju s'na duhet ma. Urime, Vasinela. Faleminderit. Për gëzimet e mia edhe publikut që më dha një këshill shumë të vlefshme dhe shumë fitimprurse. Nela, do të vazhdojmë? Për këtë kemi ardhur. Për atë kemi ardhur. Aktorët e njohur hollywoodian Warren Beatty dhe Shirley MacLaine janë burë dhe grua, bab e bi, kunetër, apo motër dhe vëlla?
të dy janë shumë të mirë njohur, por janë aktor të një brezi të kinematografisë ndoshta të viteve 80. Keni edhe një ndim të pashfrytzuar? Po, është e vërtet një po. Më duhet t'ju arigujtoj, për personat... tani nuk mund t'ju propozoj ndim atjera përveç kësaj, sepse s'keni tjetër. Ju kuptoj shumë mirë. Unë vëre një gjë, të tregojmë racional. Të marrë në telefon, nuk e di që nuk kam as atë përgjigje që do të desha. Po. Ti jemi prapë racional, shifrën prej 1750 euro, e kam të fituar. Dhe çfarë do që të zgjedh nga këto alternativa, nuk kam gjë për të humbur. Unë do thosha B, bab e B, në fakt. Warren Beatty, unë nuk e njoh, si që thash që në fillim. Shirley MacLaine është thjesht një aktore që kam parë për krah aktorëve që janë të preferuarit e mi. Dhe mbetini të metoda shqiptare e vërtetimit të njohurive. Duke shpresuar që kemi qëndruar në shenjë, nuk e çfarë bën tjetër. Për mua janë të katër alternativat njësoj. Atëherë... Provojmë anë. S'kemi gjë për të humbur. Dhe përgjigjja juaj, përfundimtare... Përfundimtare është A, burrë dhe grua. Babai i Warren Beatty dhe babai i Shirley MacLaine është i njëjti. Nela. Ndjemrat artistike. Ju nuk keni dhënë përgjigje të saktë. Megjithatë, urime. Faleminderit. Urime për shumën e fituar. Ju keni fituar 1750 euro. Ishte knatësi të jem me një kandidat si kur ju. Të uroj sukses edhe fat herave tjera. Shumë faleminderit. Ju faleminderit shumë. Suksese. Faleminderit. Ju falenderit publik nderuar për përkrajën që u keni dhënë edhe kandidatëve, më duhet ju falenderoj për zemërsisht. Të nderuar të shikues, ishte ky emisioni i 5 i kuizit kur do të bëhet milioner me ju Femi Ferrati. Më duhet ta përfundoj këtë emision me një porosi. Në planetin ton ka shumë gjëra të bukura. Në planetin ton ka shumë njerëz që bëjnë vepra të mira dhe në të gjitha këto gjëra pozitive bën pjesë edhe kuizi kush do të bëhet milioner. Natër mirë, ju falënderit për vëmendjen me ju, Femi Ferrati. Miru pafim.